Jo të recitosh projekte tre... projekte tridimensionale cilat i dohen kryeministri, por edhe të luash edhe simfoninë 7 Beethovenit, votat në Kamzë nuk i merë. Me që përmende Kamzën dhe shkollat, po të them që gjithse ke prish deri tani ke shembur 5 shkolla dhe ke ndërtuar një shkollë dhe një kopësht. Në fakt, përmende edhe emra, që përkojnë edhe me flamurin kombëtar, por po të them që Kamza gjithmonë e ka mbajtur flamurin e protagonizmit, kështu që unë nuk dua të zgjatem më shumë, por në të gjithë fjalën tënde pash dëshpërim dhe një humbje të thellë, asgjë tjetër. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre për procedurë. Po, më pas. Po. Po, më dha të muapin. Po, i kam dhënë zonja Spiropali ka kërkuar për procedurë, pastaj ju Alimadhe. Korab, s'ke faj, s'ke faj. E kemi biseduar, ndiheshi turpruar për ata që kemë bështetur aty. Gjelali iku, e qua në dibër, si ta mbanin aty në Kamës, më thuaj, qa të thoshte Gjelali, qa ka bërë Gjelali? Gjelali, merë, qonë shpi, qote ata në parti, ata i thoshin, o ty Gjelal të kemi se Shqipria nga kalën, po shqyqyr që në mbetet tani iku dhe Gjelali. Ka ik në dibër i gënjeu sa i gënjeu, në Paskuqan, në Bathore, në Kamës, i la pa kanalizime, pa ujt ishe dhe zëvënd si ti turproesh e di unë, se si ke pas punët mirë me Gjelalin, po s'kishtë që a di bëje. Tani thot, po marë votat këtejt sa di branëve tjerë, po di branët janë më dëgjuar sa i dhe përgjigjen do t'a japin. Puna është korab, do vazhdoj me këta, me Gjelalët, me Nokën, me Fatmirin, me Shpëtimin, me Vangjelin, që për hirë të pushtetit dhe të karrikes tyre bëhen bashk, qa me greke që të jenë, edhe s'kan as program, nuk kan as ide, do vazhdojmë me Gjelalët, apo do t'a bëjmë Shqiprin si ç'duhet, do t'a bëjmë Kamzën si ç'duhet, do t'a bëjmë Vorën, do t'a bëjmë Kavajën, do t'a bëjmë Shqiprin, do t'a bëjmë Tiranën. E pe Tiranën, e pe si ka ndryshuar, 4 vjetë ishte Luli kryetari jot, edhe pra të turproeshe ti se ka ndigjuar, se asë gjë zbëri, zero, asë një punë, asë një shkollë nuk thot do të që ka ndërtuar në Tiranë. Tani ne po i bëjmë, jo nuk është një shkollë e një kopësh, janë shumë, shko shi, korab, se ka arruar të kalosh, se ti nga që nuk e besoje që shkollat më të mira në Shqipëri do ndërtoheshin aty e kopëshet më të bukra si a i Paskuqanit, së ty së të besohet që janë në atë të teritor. Po shko shi i korab edhe se e kedhe në Kuran edhe kedhe në Bibël të falen ato që ke bërë më parë në qofë se kupton rrugën e drejtë. Faleminderit, zoti Alimadhi,